Për publiku nuk është e njohur kjo, po unë do të bëj sot publike në momentet që ne kemi qenë koalicion me vetëvendosjen, fushata ka zgjuar diku 3 muaj ditë dhe në ato 3 muaj ditë ne kemi pas të ndaluar nga lëvizja vetëvendosjen, nga Albin Kurti, të flasim për Luginën ose për reciprocitetin. Se të ndaluar? Sepse ata kanë qenë qysh atëherë kundër kësaj çështje. Domethënë kundër reciprocitetit dhe kundër mundësisë bashkimit të Kosovës lindore me Kosovë.